Kimse sana interesan po. Kosha bilo, shkuri trangë, të vuj patinar. Qire mëre, në onën. E ka prun vëzvesën pej Gjermanis. Cili o kjoj lako? Një shoki tonit, ka nejnë Gjermani bashkë. Që kukua vëzvesja? Koko në onën një shifësha si kolit e koma. Këto vesh plume arzën, edhe ato në krybile. Ej, se pëllo me një ofte që une, po piqin onën që tash e pëndrej që këtë përra. Ja, ja, më këtë se këtu koha njerës. Në këtë diqka, nërës? Qo, shuj, ec. Këtu diqka po zijet. Shatë veturën atje. Cilën? Atje? Po. Po? Ta kanë qenë shok të kjeres. Si duket, këtu po zijet diqka. Duhet të thrasin policinë, mund të ndonë gjithë shka këtu. Në regull. Patrolla 3-2, patrolla 3-2. Amas, put, dira, put! Diku jen ka shkojnë në rrugovë. Po mirë më shku me marrë dhe dalipin dhe më shku krejt në ajtë. Që për këthej në shtetë. Ti mere, të mere plahë, unë shumë shpejt, dhe të hadit flisëve. Pasë, hajtë shkëtë bashkë. Hajtë, hajtë, hajtë. Pasë e kipë plahë, unë shumë shpejt pasore. Shqie, hajtë, hajtë plahë, shqie. Hajtë, shqie. O, vëzë, hajtë të në shqie. Vaj jo vëzë të batlora, ke hajtë më tani. Shqie, dërë që në. A ti u dhe më vaj jo. Qaj të toni. Qaj të nuk. O, miq. Unë e ti u dhe të toni. Qire me ku porrikan ta, të kë plaki. Shkoj me marim dalipin edhe pëmlejë dhe mkrejt e vim këta. Venin pja dit,
Okej, okay, mirë tonë të zgjojmë. Po, gat. Çe dë vllaja mullën më shkurtë ra si jo, po sa më çoh. A mos keni lënë se unë di udhën dhe ju çej të tonë. Mos keni lënë. Po, vetë. Ti nuk je bashmir sot. Ti gjë. Hajde më shkurtë. Po, po, mirë tonë. Po se bre? Oh! Po të si që normal bre? Hajde më njerë se... Po mëre, hajde më njerë, po e! Ajo më roni pak bosi, ajo asë që mi pon, gati më re bos, me e cëkom! Hajde më re posh, familje! Hajde më re se përna fretone, për të se mirë, që më fëto, më re shkoj zoni më re të tarë! Hajde pa... O, dalip ta qifra! O, mit në tavan, ka një përpër! Hajde se mirë, puna! Hajde! Hajde, më re! Hajde! E, atje në altë! Kuomi, po pas tregu baba ha. Si jam kon shef kaçak, çmo thuri. Ne ka luftu kundër gjermanit. Pomis, po atje. Pomis, lejtë do kaçak i ballista e partizane. Lerat posh familje, po se mordin apo çinona. E ku në biçikletë luftesh, ha? Po, po, po. Ba, po ne mall kam të mbota. Water! Oh, ku jeni vrej? Çu, konfeso! O, dona jonë! Ku jeni me zvesë bosh, pa, mi? A jetë qala, jesë qala! Ali, gjuje, gjuje! Hajde, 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 mërë, mërë qala! Pasë një barbarit pjerë të mërë i dunë? Mirë, mirë, super, mërë qala, hajde, ullu! Te paske bo një vend shumë të mirë njëri, o? Kjo është vilë pizori, vojmë dë nejtë tonë, ku më bo një farë bëfeje që tu? Si, si restoran, shumë e mirë, më po më pëlqen. Mirë, mirë, mirë. Ku je më rëtë? Ku je më në spese posh, pa, vine që 4 vjetë, po pa. 4 vjetë pa, pa, pa. Ne, shumë shtë lakan, ha? Si, si vojnë t'i gjinën, ha? Shpallohë më selin, ha? E kë parish më tina, po është do të më kishet... E, mërë se katastrofë. Më kishet më rinë atë flokë, më ati më bëjke... Jo, balistat, partizan, gjermën, këtë nga këtë tina... Më rëhasonë, më rëfëna, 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 më Në raport më rëgati ma qimë, nonë më rëgati vrajte njerëzë më rëgati. Po më rëgati. Re më rëgati në raporti që taj njerë, që taj vemë. Unë në raport kushtë në raport. Unë në raport fitimi me lakën ishë ndalë. Po fitimi me lakën, jasë kjo shreqa do të me vrajte. Po më rëgati në raport, që më rëgati në raport. Shkaj të vonë më rëgati. Dësë atë e këpërit. Po për shpërshaj, më të kemë. Po shkje Aeroporti, o si kjo si arbeli, si asili, pa le Allah i lja zotit, pa, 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 pa. Ditën e po vjen njeri me bytë minera, po? S'kjo është më rëshonë se gjënë, gjithë dhe njeri që ka ku me përcila, po? Tani? Njeri, i arë nga si pishtar këtë vogën, në s'pa të arë këtëme. Aeroporti, s'kjo s'allë dhe ma njeri kërë zhu, besë fina në mytë, tu ka tru me to. Katastrofë, ti ishe kanë sari tani ban vetë. Po normal, çel zarisë, unë jam iri, ti qysh vezvese kom, si ju bëti na. Po, s'moj me kështu ti qysh por, për çfarë?